Përshëndetje dhe mirë se ardhët në emisionin 21 drejt për drejt. Për proceset integruese dhe marrëdhëniet midis Kosovës dhe SBA-s, pas pak do të flasim me ekspertën e marrëdhënieve ndërkombëtare Akri Çipa. Gjatë orës vijuese ju sjellim edhe lajme të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Një shpërthim ka ndodhur mbrëm para mesnatës në një ndërtesë të pabanuar në Zubin Potok pronë ish kryetarit të komunës Stevan Vulovic. Kryetari i Zubin Potokut, Izmir Zeqiri, ngjarjen e mbrëmshme e ka quajtur sulm kundër jetës dhe pronave të qytetarëve. Zëvendës drejtori i policisë për Veriun, Veton Elshani, tha se dyshohet përmjet eksplodues, ndërsa deri më tani nuk dihet kush qëndron prapa sulmit. Njofton gazetarja Valmira Hoti. Ky objekt i pabanuar në ndërtim e sipër, pronë e ish kryetarit të komunës së Zubin Potokut, mbrëm pak para mesnatës, ishte cak i një mjeti shpërthyes. Pa po, mbrëm para mesnatës ka ndodhur një shpërthim në një pronë të një ish kryetarit të komunës së Zubin Potokut, Stefan Vulovic, dhe ky shpërthim është i katërti në këta tre mujt e fundit që po ndodh në komunën e Zubin Potokut. Kryesisht, mbrëm ka ndodhur te ai ish kryetar që dikun ka fillimi shtatorit, ne kemi pas një parë rasti të takohemi krejt rastisht me të, dhe kemi biseduar dhe kemi pi kafe me të. Mediat sërbe kanë bo buj duke e ofenduar, duke quajtur tradhtar se gjoja pas kanë hajt me mua, natyrisht edhe mua, si uzurpator, targetimi, kështu që është bërë një bujë nëpër media serbe, edhe shpërthimet paraprake kanë ndodhur gjithashtu te disa bashkëpunëtorë të mi, siç është drejtoresha e shëndetësisë Gordana Mihajlovic, te shtëpia e saj, dhe kanë ndodhur te një asistent për media që është Predrag Božović, te shtëpia e tina, dhe ka pas dëme materiale, do të thotë kryesisht të lënduar. Jo, mirë po, këto është në vazhdim në këta tre mujtë e fundit është shpërtimi i katërt. Unë besoj që organet e policisë janë në hetim me sipër dhe besoj që do t'i kapin këta aktorët e këtyre sulmeve që do i bojnë në një formë terroriste, mund t'i quaj, por krijojnë panikë dhe frikë të qytetarët. Kur që unë besoj shumë që organet e rendit së shpeti do t'i kapin dhe do t'i... Pra mendoj që gjitha këto sulme, edhe sulmi i brendshëm, lidhen për shkak të afërsisë së tyre me ju? Po, unë besoj që kryk po të bile të ish kryetari ka ndodhë asësoj, sepse ishte një publikimi, një fotografi që u e bonëm të pi kafe krejt normale dhe krejt rasisht në një takim shoqënuar të imi kështu, dhe më ndaj sulme të ndodhën mediatike të imi, për media dhe sërbe ndaj tina duke quajtur tradhtar, duke quajtur me loj propagande në kundrej tina, po edhe kundrej meje, kështu që unë besoj që këto lidhen paka shumë për të friksuar qytetarët mos të bashkëpunuar as me kabinetin tim, po edhe natyrisht mos me edhe ndaj sistemit, mos sistemu e që ka kërkesa, na kemi me qytetarët shumë kërkesa për të punësuar, bashkëpunu. Unë besoj që këta janë të orkestruara nga ata që po përpiqen akoma të mbajnë një farë sistemi paralel, të themi asesoj, besoj shumë që këto janë ato mbeturinat e ati mekanizmit të rojeve të një mbrojtës civile, si që quin ata, por natyrisht kanë lidhje dhe me grupet e radojqicit e kutadion, unë besoj që këto janë ato grupet që po i bojnë të. Çfarë janë informacionet e policisë për këtë rast deri më tani? Mbrëmë rrethorës 23:30, pak para mesnatit, ka ndodhur një shpërthim i cili është dëgjuar në Zubin Potok. Policia ka shkuar në vend të ngjarjes dhe kemi hasë në një shtëpi të pabanuar e cila ishte në ndërtim e sipër, e cila nuk është përfunduar ende, pronë private ku ka ndodhur shpërthimi. Aty ka dëme materiale, mirëpo nuk ka të lënduar në njerëz. Njësi të relevante policore ka ndalë mbrëmë në vendin e ngjarjes. Dyshohet se kemi të bëjmë me një mjet eksplodues, po për llojin edhe sasinë edhe gjitha këto është çështje tash e hetimeve dhe nuk kemi duke diskutuar për atë temë. Ka deri më tani ndonjë të dyshuar apo jo? Nuk kemi të dyshuar, jemi duke punuar në drejtim të ndryshimit të rastit, po të lënduar nuk ka, kjo është më e rëndësishme.
Po kjo është shpërtimi 4 në komunën e Zubin Botoku, derisa dhe në komunat e tjera si në Zveçan, jo shumë larg, pra që në fund të muajit që lan pas ndodhi një shpërtim tjetër. Çfarë siguria në vend, në veri, pra marr parasysh gjitha këto shpërtime që po ndodhin? Situata e sigurisë në veri të vendit është e qetë, është delikate duke marr parasysh zhvillimet që po ndodhin këtë vend, por është e qetë. Këto janë të raste të izolume me çu kështu apo të cilat hetohen nga ona jonë. Po për informimin e juaj të qytetarëve, policia e Kosovës e bën krahasimin para Banjskës dhe pas Banjskës. Kështu që për neve kjo situatë konsiderohet jetë e qetë. Duhet me pas shumë zhvillime dramatike të mëdha këtu në mënyrë që ne të jetë situata jashtë kontrollit. Ajo që është më rëndësishme thonë është që situata në veri të vendit është nën kontroll. Vazhdojmë informacionet e tjera. Përfaqësues të partisë në pushtet janë përgjigjur kritikave të emisarit gjerman Manuel Sarrazin, i cili tha se qeveria duhet t'i kryej me kohë obligimet e saj, duke i referuar themelimit të asociacionit, që sipas tij do t'i hapte rrugën të arsimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Në deklaratat e Sarrazinit, deputeti lëvizjes Vetëvendosja Agon Batusha i quajti reflektim i qasjes së BE-s për plotësimin e kërkesës së Serbisë në kurriz të Kosovës. Ndërko, opozita i rekomendon qeverisë që t'i marë seriosisht porosit e aladve. Me përfaqësues të pozitës dhe opozitës, bisedoj Burim Zariqi. Si pas juve, një kërkesë e Sarrazinit që është papi parë për qeverin të emilimi asociacionit që rrën nga marveshja. Si ju duket kjo dhe kritika se qeveria nuk po i merë vendimet në kohën e duhur sa i përket manastirit dhe çështjes së asociacionit? Pra kjo është faktikisht thyrja dhe parimit të dialogut, sepse marveshja për asociacionin është në kuadër të disa marveshjeve dhe nuk ka qenë as e parë as e fundit. Prandaj ne kemi kërkuar që të kemi një parimsi sa i përket dialogut dhe zbatimit të marveshjeve dhe kemi pa që këtu zbatimi marveshjeve nga ana e Serbisë dhe ndërmjetësuesit është sipas dëshirës. Pra është e marrin një marveshje të cilën ata dëshirojnë dhe thonë kjo duhet të zbatohet, ndërsa marveshjet e tjera nuk i zbatojnë apo nuk bëjnë presion për zbatimin e tyre. Prandaj Kosova ka kërkuar për një kohë të gjatë që të ketë balancim, të ketë parimsi, të ketë sekuancim të balancuar të kësaj dhe më e mira mundshme është të kemi një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe përfundimtare ku njëja është në qendër, se fundja e dialogut duhet ta ketë një epilog dhe përderisa nuk është njëja si qendra e këtij dialogu, atëherë për çka është duke ndodhur dialogu? Dhe kjo çka ka thënë Sarrazin është komplet qasja e Bashkimit Evropian deri tani e ndërmjetësuesve që ti plotësojnë kërkesat e Serbisë në kurriz të Kosovës dhe Kosova pra të paguaj për qetësimin e Serbisë. Dhe kjo është një qasje e gabuar sepse e dim që Serbia nuk qetësohet, kërkesat vetëm do t'i ashpërsoj dhe do po thej në vazhdimsi parimet e një dialogu në përgjithësi që është në drejtën ndërkombëtare dhe kjo mund të shërbejë edhe si pretekst ose model për shtetet e cilat janë edhe më problematike, por nuk po e mendoj ndërkombëtar që kjo mund të përdoret edhe si pretekst për të tjerët. Qartë, si ju duket kthimi i çështjes së asociacionit në skenë, siç e tha Sarrazin, po ashtu po e citoj që është hapi i parë i qeverisë, pikërisht në këtë kohë kur Kosova synon që ta futë në agjendën për antarësim në Këshillin e Evropës, duke ditur se Kosova dështoi në Këshillin e Evropës pikërisht për shkak të këtij kurzimi. Po vije një kurzim i radhës? Ne po flasim për organe ose organizma të cilën marrin vendime në shumë nivele. Pra niveli i Asamblesë Parlamentare ka marrë një vendim i cili për herë të parë në histori të Këshillit të Evropës nuk zbatohet prej Këshillit të Ministrave dhe tani vijnë shtetet veç dhe kurzoj. Nëse ne vazhdojmë këtë çësje, ku secili shtet mund të akuzojë Kosovën për secilën çështje të mundshme, atëherë natyrisht që ne do të kemi në vazhdimsi blokada. Është dërguar një letër zotimi që marrveshja e arritur në Bruksel do të zbatohet në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe e kemi proceduar çështjen e manastirit sa do dhëmshme që është proceduar sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, prandaj nuk çka për çka të bllokohemi ne tutje. Dhe nëse vazhdojmë me të tilla kurzime dhe Serbia të avancojë në gjitha proceset, duke përfshirë Bashkimin Evropian dhe proceset e tjera, pavarësisht skeleve të drejtave të njerëzve, pra drejtave edhe të shqiptarëve që jetojnë në Serbi, drejtave të njerëzve edhe vetë qytetarëve serb, ku vetë raportet e Bashkimit Evropian tregojnë se Serbia ka bënë regres në drejtat e njerëzve, është drejta autokracisë, por i hapen kapitujt në për të negociuar për antarësimin e Bashkimit Evropian, prandaj për çfarë çasje na to fol? Parimore, vetëm parimore nuk ka këtu. Këtu ka çasje interesave të shteteve të saktuar që kuptohen, këto janë gjeopolitike, por nuk mund të flasim më për parime.
Dhe nëse Kosova du të bëjë detyrat e shtëpisë, ne jena duke i bërë detyrat e shtëpisë, ne nuk kemi thënë që asociacioni është ndaluar në Kosovë, asociacionet jënë me të drejtë kushtetuese dhe ligjore të Kosovës, po jo ato që do mbushiqi. Këta kemi bërë kjo. Nuk mundet asociacioni komunave të Kosovës, apo asociacioni komunave që kanë shumicë popullsisë serbe, të ketë kompetenca ekzekutive, qoftë niveli lokal, qoftë niveli qendror, sepse kushtetuta nuk e lejon dhe kemi vendim gjykatës kushtetuese. Për te i kësaj, ligjet e Kosovës thojnë që drejta asociimit i takon të gjithve, secili qytetar, secilës organizatë, secilës komunë mund të bëjnë bashkë për interesat, për mbrojtjen e interesave, për shembull të kulturës serbe apo trashëgimisë serbe apo çka do, por nuk mund të ketë kompetenca ekzekutive. Por interesat e tyre mund të mbrojnë se këto e mbrojnë edhe kushtetuta dhe kushtetuta jonë është më modernja në botë. I mbrojnë më së miri drejtat e njerëzit dhe drejtat e komuniteteve pakicë në gjithë botën, çka shtetet në Evropë që i ka këto drejta për komunitetet dhe prapë po përballemi me të tilla kurzime. Por gjithsesi që unë interpretoj këto me lojën gjeopolitike që po ndodh me sulmin e Rusisë në Ukrainë dhe natyrisht që dora zgjatur e Rusisë është Serbia, si të vjen Serbia drejt perëndimit dhe tani duhet të bëjnë këto lojna deri kur rrisë të Kosovës, që mendoj që është momentale dhe po mendoj që e kanë kuptuar situatën gabim ndërkombëtarët, pavarësisht që janë alat ton, pavarësisht që janë miq ton, ne me miq duhet të diskutojmë, por nuk do të thotë që duhet të pajtojmë sepse edhe ne duhet të mbrojmë interesat për të cilat jemi betuar në kushtetutën e Kosovës, me mbrojtje interesat e Republikës së Kosovës. Duhet ta jeni emisari gjerman Sarrazin dje po ti gjuk kritike ndaj qeverisë, se tha nuk mundin t'ja kryen punë të qeverisë diplomatë, sepse aja duhet t'i marrë vendimet në kohë. Përmendi këtu manastirin, që është në asociacionit, si pas juve, është e vonuar qeveria në vendime dhe si i vlerësoni këto kritike? Ajo që duhet ta di se cili qytetari i Kosovës është që Gjermania është vend mik. Porosit që vinë prej zyrtarëve të lartë, shtetit gjerman do të mirën seriozisht. Konstatimi i parë është se kjo qeveri asnjë herë nuk ka pas politikë proaktive. Në secilën temë që lidhet me forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar, ajo ka qenë reaktive. Ka reaguar deklarata për shkak se vetë s'ka pas politikë aktive, proaktive, karshi temave që janë ditë që janë temat më dha. Në raport me deklaratat e zotit Sarrazin, janë dy çështje që dua t'i them. E para, edhe shumica dërmuese e Bashkisë Ndërkombëtare ka qenë e vonuar në adresimin publik të problemeve që i ka shkaktuar kjo qeveri. Në qoftë se shkojmë mbrapa, Gjermania ka qenë mbështetja kryesore e kësaj qeverisë në gjitha pikat e vonshme. Duke filluar nga qeveria e kaluar, mirë po edhe qeveria tani e majtë që u heqën nga kancelari shok. Pra dhe Bashkësia Ndërkombëtare është vonë. Tani, në këto rrethana, janë dy elemente që duhet të ndërtoj. E para, forcimi i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës nuk ndodh në Evropë pa Gjermaninë, pa Francën, pa Kuintin. Forcimi i Kosovës në rrafshin më gjon ndërkombëtar nuk ndodh pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtëpia nuk mohet pa miq. E lemo shteti. Ne jemi me fat që fuqit botnore të udhëhequra nga Amerika në botë dhe Gjermania në Evropë janë me qëton që ta flasin hapër. Reflektimi i qeverisë ndaj kërkesave, këshillave, sugjerimeve ka qenë zero. Dhe kjo vjen për shkak se për gjatë dy vite e gjysmë edhe Gjermania edhe vendet e bashkimit evropian kanë qenë kogja të heshtun në raport me të gjitha defektet që kanë qenë proces të ndërtimit. Reagimi tanëshëm është i vënshëm si nga ona e faktorit të bashkimit evropian, por e mos po flas për qeverinë që nuk ka politikë strategjike, nuk ka diplomaci aktive, dhe mbi gjitha nuk ka vesh me ndëgju një këshill prej një miku që donë me drejtu në rrugën që mendon që është drejtë. Po, Zyrtarire, jemi në prag të antarësimit në Këshillin e Evropës, pak tensionohet që të hymë në agjenë sërish. Ne dim situatën që si të dështoj për shkak të disa kurzimeve dhe për shkak që u akuzu qeveria që s'po e krymë punët e saj, si do mos që është adresimi në asociacionë në kushtetuse. Rikëthimi i kësaj që është vjedhen nga Sarrazin që ta të drejtojt gjukatës kushtetuse qeveria si hapi po.
Nëse ka vonesa, rrezikojmë prapë për antarësimin e Këshillit të Evropës dhe në organizata të tjera. Antarësimi në Këshillin e Evropës ka qenë i merituar. E raporti i raportuesës Dora Bokojanës është i qartë që Kosova duhet të jetë antare. Ky raport është votu me 82% të deputetëve në Asamblinë Parlamentare. Edhe pse ky raport nuk është obligues nga Komiteti të Ministrave, që është institucion tjetër në Këshillin e Evropës, megjithatë ai është aty. Problemin thelbësor që e kam unë në këtë rast me faktorin ndërkombëtar, është se të gjitha amandamentet të cilat janë propozu në komitetin ku unë kam qenë prezent, kur është debatu për raportin, e që ndërlidhen me asasionin e komunave me shumicë sërbe, kanë ra, do të tëtë propozimet e Sërbis, e një deputeti sërbë në Bosnës, propozimet e një disa deputetve italian, të cilat kanë propozu që me hyjë kushtë në asasionin e raportin. Nuk kanë kalu dhe nuk janë mbështet nga grupimet politike në Këshillin e Evropës, në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës, me thjeshtu për qytetarët e Kosovës, sikur ne që i kemë grupi parlamentar i AK-s, Vetëvendosjes, PDK-s, LDK-s, edhe atje i kanë grupimet politike të majta, të djatha, konservative, libra. As njëri prej tyre ka qenë në IPP, ka qenë Kroati, që tani është në Bashkimin Evropian si deputet, ka qenë të liberalit një kolegë rumën, e kështu me radhë, Gjermani ka qenë Frank Shabe në të majtë. Të gjithë ata e kanë mbrojt kërkesën që në raport mos me qenë kusht bashkimi, mos me qenë asesion. Problemi me qeverinë është që lumë me fjallë ka pranu marveshën e Bruxellit, ku është e sakt kërkesa për themelimin asesionin, ka pranu një plan të veprimit të marveshës të orit. Dhe pastaj është të rije krejsoj, masi që ka dërgu një letër zonja Barnabeç. Tash ne duhet ta diskutojmë, unë nuk pres asë një veprim konkret prej kësoj qeverie që ndërlidhet me këti. Nuk pres, ta janë zgjede, këta janë fushot, qka do që flasin, shiqoti për shemë, dhe pra vizite në New York. Vizita në New York nuk ishte vizit diplomatike ku kishte takimet larta me kushtimesh, po thëmë, me organizata që operojnë në New York dhe me zyrtarët lartë Amerikanë. Ishin ato takime, kryesisht ishin zgjedhore, me porosi zgjedhore. Tani do tëtë, ne jemi në tetor, në dhjetor i dërzojmë listat, shkurtje, ma të më thonë, jemi në proces zgjedhore, ky nuk e bën asgjë. Vetëm sa që do të bëj, do të kalkulon kryeministri Kurti, çka është i bjen votë. Dhe cili veprim mund ta rrit bazën e vetë, atë veprim ta bëjnë. Ky e din që krejtë çka ka premtu deri tash nuk e ka zotu dhe nuk do ta bëj këtë. Kryeministri Albin Kurti bashkë me ministrin e mbrojtjes e jugut Maqedonisë janë takuar me zëvendës kryeministrin e Polonisë Gawkowski, i cili gjithashtu është ministër i çështjeve digjitale. Diskutuam për marrëdhëniet ndërshtetërore, agresionin rus në Ukrainë, ndihmën që është duke ofruar Kosova në përkraje të popullit ukrainas dhe për potencialin për bashkëpunim me Poloninë në sektorin e teknologjisë si mundësi e dyanshme për fitimi, ka njoftuar Maqedonisin në Facebook. Temë tjetër diskutimi ishin përgatitjet dhe rëndësia e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve gjatë presidencës polake të Këshillit të Bashkimit Evropian në pjesën e parë të vitit 2025. Paraprakisht, kryeministri Albin Kurti ka biseduar me diasporën shqiptare në Poloni në një komunikat për media. Zyra e kryeministrit njoftoi se Kurti ka diskutuar për përkushtimin e mërgatës dhe kontributin e tyre për progresin dhe zhvillimin e Kosovës. Po ashtu bëhet e ditur se Kurti ka thënë se Polonia është një partner i rëndësishëm me cilën synohet të thellohet bashkëpunimi në shkëmbime ekonomike, mbrojtje e sigurisë dhe ndërveprim kulturor mes shumë fushash të tjera. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani ka udhëtuar në Paris ku me ftesë të presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe të organizatës ndërkombëtare të Frankofonisë do të përfaqësoj Kosovën në samitin e krerëve të shteteve të kësaj organizate. Gjatë qëndrimit në Paris, presidentja Osmani do të ketë adresim në një nga seancat e Frankofonisë, gjersa do të takoj edhe homolog të saj. Presidentja dhe zotëria i parë janë ftuar në darkën zyrtare të shtruar nga presidenti Macron në Palatin Elize
në darkën zyrtare të shtruar nga sekretaria e përgjithshme e frankofonisë, si dhe në një sër aktivitetesh përcjellëse në kuadër të samitit, thuhet në njoftimin e presidencës. Ky samit mbledh krerët e shteteve anëtare, anëtar të asociuar, anëtar vëzhgues, përfaqësues të organizatave të ndryshme ndërkombëtare dhe të ftuar të tjerë. Në këtë samit do të marrë pjesë edhe ministrja e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla. Vazhdojmë tutje me pjesën tematike për proceset integruese euroatlantike të Kosovës, mesazhet që morën në SBA presidenti Osmani dhe kryeministri Kurti gjatë vizitës në New York, në kuadër të javës së nivelit të lartë të asamblesë së përgjithshme të OKB-s, por edhe për kërkesën e Gjermanisë që Kosova të heqë masën e sigurisë ndaj mallrave serbe para samitit të Berlinit që mbahet më 14 tetor, flasim drejt për drejt nga New Yorku me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Akri Çipa. Përshëndetje, zoti Çipa, të falenderoj që jeni me programin tonë. Përshëndetje, falenderoj ju për ftesën. Atëherë, zoti Çipa, krerët e shtetit të Kosovës, presidenti Osmani, kryeministri Kurti dhe ministrja Gërvalla në dy javët e fundit zhvilluan takime të shumta me liderët shtetësh në përpjekje për të marrë mbështetje për proceset integruese. Ndalemi fillimisht e vizita e tyre në SBA. Presidenti Osmani është takuar edhe me presidentin amerikan Biden. Si i vlerësoni këto takime? Po, Kosova nuk është vënd antari Kombet Bashkuara, sigurisht dhe kjo ka limitimet e saj në aftësin që ka Kosova për të se ndërtuar një sër mardhënjësh me vëndet të cilat nuk janë shumë pranishme në diplomatike europiane, dhe pavarësisht i fakti, prania e krerve të Kosovës në New York për gjatë sajave është e rëndësishme pikërisht për mundësit që ofron për të kryuar këto kontakte dhe për të uar ato kontakte ku do që nevojiten. Është një sër takimesh në fakt që ose shikohet agenda diplomatike e zonjës Osmani, e ministres së jashtme, zonjës Gërvalla, për të parë se si janë se ndërtuar, një pjesë edhe me vëndet të cilat takohen në maksimum njerë në vit, pikërish për gjatë agendës asamblesë përgjishme të OKB-s në vazhën e saj, dhe janë të rëndësishme për të mbajtur pikërisht këto marrëdhënie diplomatike. Thënë kjo, një pjesë e këtyre marrëdhënieve nuk janë katërsipërisht të rëndësishme për Kosovën, nuk janë thelbësore për proceset integruese të saj, mbi të gjitha që si referohemi Bashkimit Evropian dhe NATO-s, dy institucionet kyçe ku do dëshiron të aderohet dhe të integrohet plotësisht Kosova, kështu që është mirë të mbajnë këto takime, këto dialogje herpasere, por në fund të ditës për Kosovën është më prioritare të sendetoj marrëdhënie më të afërt me partnerët e saj kyç në proceset integruese, Shtetet Bashkuara, dhe kjo javë ofron këtë mundësi të rëndësishme për takuar jo vetëm presidentin Biden. Zonja Osmani ishte pjesë e takimit që mban zoti Biden për vitin me krerat e të gjithë shteteve mike të Shtetit Bashkuar të pranishme në New York, por edhe me zyrtarë të ndryshëm të lartë të cilët janë në qytet për zhvillimet e kësaj konference dhe për të pikërisht prekur temat të cilat në mënyrë të përdrejt ndikojnë të Kosova, ndikojnë të marrëdhëniet e Kosovës me Shtetit Bashkuar dhe me shtetet e tjera pranishme në New York, dhe për të ndërtuar edhe një agendë nga në diplomatike duhet jetë sigurisht ky mesazhi kryesor, një agendë më të intensifikuar në muajin e vijim në raport me objektivat që ka diplomacia e Kosovës dhe me objektivat madhore që ka Kosova si shtet në forcimin e subjektivitetit të saj ndërkombëtar dhe të forcimit të imazhit të saj në arenën globale. Dhe përtej këtyre takimeve të zhvilluara së fundmi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në çfarë niveli mendoni se janë aktualisht raportet midis Kosovës dhe SBA-s? Kemi dëgjuar muajt e fundit deklarata goxha të ashpra të zyrtarëve të lartë të SBA-s në raport me qeverinë e Kosovës, e cila sipas tyre nuk po i dëgjon këshillat e SBA-s që të mos marrë vendime të pakoordinuara në veri dhe të përqendrohet në zbatimin e obligimeve që ka marrë në kuadër të dialogut. Për fatë të keqë po, ka pasur një bjerje të nivelit të komunikimit ndërmjet Kosovës dhe partnerve Amerikanë, është e kotë të mëhoj, duke ma parasysh deklarata që kanë ardhur, qoftë nga ambasadori Amerikanë në Prishtinë, qoftë nga përfajsues të lartë diplomatikë të cilët janë të angazhuar në Departament Shtetit me çështje të balkanike dhe në raport të veçantë me marrëdhëniet e Shtetit Bashkuar me Kosovën.
Janë deklarata cilat shpesh e kanë prekur tema që prekin veriun e Kosovës dhe në të sens mendoj se diferencat në mjetfalve kanë qenë më shumë të natyrës realizimit të objektiva e më shumë se sa të esencës të tyre, për shkak se vetë njësër e veprimeve që janë marrë nga përfaqësuesit e qeverisë Kosovës dhe institucione legjitime të Kosovës janë normalisht të justifikuara bi vetë ushtrimin e sovranitetit të Republikës Kosovës në veri të teritorit saj, një legjitimitet i cili nuk është vënë kurse si në dyshim nga Shtetet Bashkuara, por ajo çfarë e prekët edhe ju në pyetjen tuaj ishte niveli koordinimi dhe i komunikimi që kanë patur institucionet e Kosovës, institucionet amerikane dhe me institucionet e vendeve të tjera europiane për hir të së vërtetës, të cilat duhet kishin qenë mjaft më të realizuara, duhet kishin qenë mjaft më të realizuar në kohën e duhur, duke marrë parasysh ndërmarrjen e nismave të ndryshme dhe duhet të jenë sigurisht edhe më të qarta dhe transparente në raport me objektivat e ardhshëm, jo vetëm në kuadër të dialogut që ka Kosova me Serbinë, por edhe në kuadër të proceseve të ndryshme, qoftë të zbatimit të ligjit, qoftë të shtrirjes së shtetit ligjor në veri të Kosovës dhe të ndalimit të çdo lloj koordinimi dhe veprimi ilegal të strukturave të ndryshme të natyrës kriminale që veprojnë dhe kanë vepruar në veri të Kosovës me mbështetje të Beogradit. Po, Zdiqipa, besoj që e keni dëgjuar edhe një deklaratë qortuese të ambasadorit Amerikan Hovenier para disa ditësh e pazakont për gjuhën e tij diplomatike. A duhet të merren seriozisht këto deklarata qortuese nga ana e qeverisë së Kosovës? Po, sigurisht, çdo deklaratë duhet marrë me seriozitetin maksimal, duke marrë parasysh vetë faktin kyçë që bëhet fjalë për marrëdhënie më të rëndësishme të Kosovës me partnerë ndërkombëtar, me Shtetet Bashkuara, mbështetësi kryesor i pavarësisë Kosovës, i çlirimit më herët dhe më pas i gjithë proceseve forcuese të shtetit të Republikës Kosovës dhe i proceseve demokratizuese të vetë vendit. Janë deklarata të cilat nuk duhen nënvlerësuar kurçësi, dhe që tregojnë në një farë shkallë një lloj frustrimi që mund vinë nga palët. E kemi parë që edhe fajsuet e Kosovës kanë shprehur rezervat e tyre në raport me disa këtyre deklaratave, por më shumë se sa shprehur rezerva nevojitet një reflektimi dhe një gjetje e ati komunikimi diplomatik për të shtensionuar këto raporte, për të gjetur pikët e përbashkëta të cilat janë më të shumë të se sa mdasit ndërmjet palëve, dhe për të argumentuar në mënyrë më të drejtë për drejtë të mundshme dhe në mënyrë më të mirë të mundshme interesat strategjike afatgjata të Kosovës në raport në ratë të parë duke përfshirë në këtë raport marrëdhënien me Shtetet Bashkuara dhe mbështetjen që kanë ofruar në mënyrë vazhdueshme dhe konsekuente Shtetet Bashkuara për Kosovën, dhe nga ana tjetër edhe mënyrën se si do të jetë qasja e Republikës Kosovës kundrejt proceseve të cilat prekin në mënyrë drejtpërdrejt jo vetëm procesit të brendshme, por edhe marrëdhëniet me vendet e tjera, jo vetëm Shqipërinë, por edhe më gjerë, duke marrë parasysh kontekstin e integrimit euroatlantik që përmendëm më herët. Po, dhe kryeministri Kurti edhe gjatë takimeve që kishte me ndim sekretarin për çështje europiane dhe euroaziatike të Departamentit Amerikan Shtetit James O'Brien dhe emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak në New York insistoi që të nënshkruhet marrëveshja bazike dhe aneksi i saj si mjet i domosdoshëm për progres. Si po e shihni insistimin e kryeministrit Kurti që të nënshkruhet kjo marrëveshje? Po, mendoj se Zoti Kurti e shikon mungesën e nënshkrimit nga pala serbe si pikën kyçe ku ka kapur nga plana diplomatike gjithë procesin dhe përpiqet ta portretizoj pikërisht mungesën e këtij nënshkrimi si element të drejtë për drejtë të mungesës së vullnetit të pala serbe për të angazhuar në mënyrë konstruktive në procesin e dialogut. Dhe kjo nuk është as pak teorike, është një fakt i provuar tash, duke marrë parasysh qasjen që ka pasur Beogradi zyrtar, jo vetëm zoti Vučić, i cili ka qenë i përfshirë drejt për drejtë negociatën për atë marrëveshje, por edhe përfaqësuesit e tjerë diplomatik dhe përfaqësuesit e tjerë politik të Serbisë në retorikën e tyre, por edhe në veprimet që kanë marrë, duke marrë parasysh tu edhe letrën zyrtare që ka dërguar më herë zonja Brnabić. Për sa i përket këmbgulis zotit Kurti është legjitime, por nga ana tjetër nuk duhet të jetë dhe thjesht elementi kryesor i këtyre dialogimeve me partnerët ndërkombëtar, për shkak se me zotin O'Brien fjala vjen
i cili ka qenë mjaft mbështetës për Kosovën historikisht në karrierën e tij dhe nuk mund të konsumohet një dialog me të, aq më shumë që është një eksponent mjaft i lartë diplomatik brenda departamentit të shtetit sot për sot, edhe është pika kyçe që shikon rajonin ton në departament shtetit, nuk mund konsumohet gjithë dialogu me të vetëm tek kjo pikë. Nevojitet një zgjerim i temave dialoguese dhe temave diplomatike me cilat angazhohet diplomacia e Kosovës me atë amerikane dhe përfaqësuesit e Republikës Kosovës me përfaqësuesit amerikan në mënyrë që të gjenden sa më shumë pikat përbashkëta dhe të shtyhohet sa më shumë marrëdhënia që kemi ne Kosova në këtë rast me Shtetet Bashkuara dhe të mos shndrohet dialogu me Serbin si elementi kryesor që konsumon gjithë energjitë dhe gjithë vëmendjen e partnerëve të Kosovës kundrejt zhvillimeve që pritet në drejtpërdrejt Kosovën. Por në anën tjetër Bashkimi Evropian disa herë ka ritheksuar tashmë që palët kanë marrë obligime për zbatimin e këtyre marrëveshjeve ndonse ato nuk janë nënshkruar. Po, është në fakt që ndrimi i vagut i Bashkimit Evropian, i cili e ka krijuar këtë situatë, për shkak se në një farë mënyrë zoti Lajçak dhe zoti Borrell, shefi i tij, i kanë dhënë një mundësi Serbisë për t'i bishnuar detyrimeve të saj, për t'i bishnuar atyre obligimeve të cilat janë të natyrshme dhe obligimet të cilat janë detyrueshme, që se marrin parasysh qasjen që kanë shtetet ndaj marrëdhënieve të ndryshme bilaterale dhe multilaterale në kontekstin e zhvillimeve ndërkombëtare dhe i kanë dhënë mundësi Serbisë që të krijojë pikërisht këtë ngërç i cili jo vetëm që mban pengë procesin, por mban pengë edhe atë të shoqëruar marrëveshje të Ohrit, e cila ende sot mbetet e pazgatuar. Pavarësisht se ka pasur një presion të shtuar ndaj Kosovës, ndaj Serbisë nuk ka qenë e tillë. Zoti Lajçak mbaj një përgjegjësi të madhe mendoj për këtë situatë dhe fakti që vazhdon të jetë ai në krye të procesit dialogues pavarësisht se pritej largimi i tij dhe përfundimi i mandatit të tij, i cili është i dështuar për këtë së vërtetës duke marrë parasysh vitet që është konsumuar në këtë detyrë dhe duke marrë parasysh hapat përpara që ka pasur procesi që kanë qenë thuajse inekzistente, por mos thënë që ka pasur edhe një lloj regresi në marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë përgjatë këtyre viteve të fundit kur në krye të dialogut ka qenë zoti Lajçak. Prezent në Shtetet Bashkuara të Amerikës në New York, javën e kaluar ishte edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili gjatë fjalimit të tij në Asamblenë Parlamentare të OKB-s tha se Kosova po mbahet peng sipas tij nga 5 vendet e BE-s që nuk po e njohin pavarësinë e saj. Po ashtu ai vuri në pa dhe të rrëheqjen artificiale të paraleleve mes Kosovës dhe Ukrainës që ka për qëllim të hutoj këdo. Si e vlerësoni këtë fjalim dhe është çelësi i proceseve integruese për Kosovën, njohja e Kosovës pra nga këto 5 vendet të Bashkimit Evropian? Në ratë parë, mendoj se fjalimi ishte mjaft i mirë dhe mjaft i rëndësishëm për shkak se kudo ku ekziston mundësia për të kundërshtuar retorikën serbe dhe retorikën ruse për të krijuar paralele ndërmjet Kosovës dhe Ukrainës dhe Krimes, paralele cilat nuk qëndrojnë kurse si në të drejtë ndërkombëtare dhe kontekstin ndërkombëtar ku flasim, është mirë që të hidhen poshtë këto pretendime dhe të kundërshtohen në mënyrën më argumentuese dhe më logjike të mundshme. Dhe mendoj që çdo arenë, aq më shumë një arenë e tillë globale, është e rëndësishme për të hedhur poshtë këto pretendime absurde të aktorëve malinj. Për sa i përket zhbokimit të proceseve integruese për Kosovën, për fat të keq u humb një moment mendoj në pas vendosjes së marrëdhënies drejtpërdrejtë ndërmjet Kosovës dhe Izraelit, ekzistonte një frymë e re dhe të paktën ishte në lajm të ditës mundësia e vendosjes së Kosovës, së marrëdhënieve të Kosovës me vende të tjera të cilat nuk e njihin Kosovën deri më atëherë. U përfol për një periudhë edhe për Greqinë, fjala vjen, i cila duke sigurisht e pak më e zbutur në qëndrimet e saj nga 5 vendet anëtarë të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën, qoftë edhe për shkak të dialogut të vazhdueshëm që ka pasur përfaqësuesit politikë dhe diplomatik, por qoftë edhe për shkak të mesazheve që kanë ardhur nga Athina her pasere, për fat të keq nuk pati asnjë lloj hapi përpara pozitiv, nuk pati asnjë lloj zhbllokimi të situatës në raport me këto vende dhe tashmë duke si ku ka humbur këtë moment dhe nuk është në agendë qoftë të partnerëve ndërkombëtar për shkak se presioni, trysnia e tyre pozitive dhe angazhimi i tyre është i domosdoshëm për të realizuar këtë, Shtetet e Bashkuara në radhë të parë, por edhe në agendën diplomatike të Kosovës duke si ku nuk është tashmë prioritare dhe nuk është përmendur si nga objektivat më të dukshme dhe më të prekshme të angazhimeve të ndryshme
diplomatike të përfaqësuesve të Kosovës. Është një situatë e cila është problematike për shkak se tashmë shikojmë që kemi një kontekst fjala vjen në Këshillin e Evropës ku nuk janë vetëm vendet të cilat nuk e kanë njohur Kosovën që ja po bëhen peng për antarësimin e plotë Kosovës aty, por dhe vendet të cilat e kanë njohur Kosovën dhe me cilat ka pasur marrëdhënie Kosova, të cilat janë zbehur pak në qasjen e tyre proaktive për të mbështetur antarësimin e Kosovës aty dhe që duke sigur janë bërë edhe deri më sot pengesë për të realizuar forumin e nevojshëm për ta futur në agjendë dhe për ta konkretizuar dhe finalizuar integrimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe aktualisht Kosova përballet me presion nga Gjermania, alatja e saj që të heqë masën e sigurisë ndaj mallrave serbe para samitit të procesit të Berlinit që mbahet më 14 tetor. Është përmendur mundësia që Kosova madje mund të përjashtohet nga CEFTA, por edhe nga procesi i Berlinit nëse nuk e shfuqizon këtë vendim për mallrat serbe. Si keni parë këto presionet të ditëve të fundit dhe cili mendoni se do të duhet të ishte hapi i qeverisë tutje? Po, mendoj në rrugë parë se është i rëndësishëm proporcionaliteti në raport me çdo qasje dhe çdo veprim diplomatike dhe politik. Në këtë sens, ka një boshllok në argumentimin e këtij vendimi, e këtij presioni dhe ka një boshllok edhe në argumentimin e domosdoshmërisë dhe ekzistencës së këtyre masave. Për sa i përket seriozitetit me cilën duhet marrë ato, sigurisht duhen marrë me seriozitet më të lartë, qofse i kthehem përsëri temës së Këshillit të Evropës, kemi parë aty se si vende partnere të Kosovës, vende që kanë njohur Kosovën dhe kanë marrëdhënie aktive, janë treguar jo mbështetje të mëdha të antarësimit drejtpërdrejt të Kosovës, pikërisht për shkak të pakënaqësisë që kanë pasur me Kosovën për arsye të ndryshme politike. Kështu që Kosova duhet ta shikojë këtë situatë me realizëm, pajisuesit e Kosovës dhe qeverisë duhet ta shikojnë me një realizëm të ri këtë situatë të krijuar dhe duhet të jetë qasja e tyre jo thjesht retorik poshtë, por duhet të jetë një retorik argumentuese dhe paqëtuese për të realizuar atë që duhet të jetë harmonizimi i qasjes së Kosovës me partnerët e saj ndërkombëtar në mënyrë që të ketë mbështetje më të madhe dhe të mos lejoj Serbinë të paraqes Kosovën si idealin plankprishës të Ballkanit, ku në fakt është Beogradi zyrtari i cili vazhdon të krijojë konflikte dhe të krijojë tensione me gjithë shtetet përreth. Zdiçi, pa një pyetje të fundit, çfarë pasoja do të kishte në aspektin politik, përveç atij ekonomik, përjashtimi eventual i Kosovës nga CEFTA dhe procesi i Berlinit? Po, për të impaktit të drejtë për drejtë ekonomik, i cili duhet kuantifikuar, do të ishte një goditje madhe në imazh të Kosovës, do të ishte një goditje madhe në sensin diplomatik dhe besoj se është diçka që nuk duhet të mendohet si opsion i mundshëm nga asnjë në Prishtinë. Nevojitet dialog, nevojitet që të ketë një qasje drejtë për drejtë me këta partnerë ndërkombëtar dhe për të kuptuar pse ka përshkallëzuar pak ky bashkëpunim, pse ka përshkallëzuar në mënyrë të tillë kjo situatë, duke mos justifikuar kurse si qëndrime të cilat nuk i bëjnë mirë interesit afatgjatë të Kosovës për të prioritizuar benefitet ndryshme afatshkurta dhe duke vënë në radhë të parë pikërisht interesin strategjik kombëtar në mënyrë që të harmonizohet qasja dhe politika jashtme e Kosovës, të harmonizohet proceset e ndryshme në të cilat veprojnë qeveria e Kosovës me proceset dhe huin ku duan të shikojnë dhe partnerët e kombëtar Kosovën, që mendoj se është pozitive në fund të ditës dhe nuk ka nevojë të kemi skepticizëm në raport me qasjen që kanë ata për të mbështetur Kosovën në këtë procese. Zoti Qipa, të falenderoj shumë për kohën dhe bisedën, ishte kënaqësi. Kënaqësia ime, ju përshëndes. Biseduam drejt për drejt nga New Yorku me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, Akri Qipa. Vazhdojmë me materialet e tjera. Federata e sindikatave të shëndetësisë së Kosovës deklaron se dialogu me Ministrinë e Shëndetësisë ka ngecur, pasi siç thuhet, ata asnjëherë nuk ftohen në komisione. Këto pretendime të federatës sindikale i mohon Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, i cili thotë se federata çdo herë është prezente në komisione, si dhe dialogu social po vazhdon. Dialogu social në fakt ka vazhduar për disa javë, disa muaj me federatën sindikale të shëndetësisë,
është tani do të bëhet një kontratë kolektive, cila nuk do të ketë më kontratë kolektive sektoriale vetëm për një sektor. Ja u kam çaruar këtë punë, ashtu siç ja u kam çaruar se çdo gjë që kanë kërkuar në raport me përmirësimin e rrogave, në raport me përmirësimin e kushteve teknike dhe infrastrukturore, çdo raport me rrezikshmërinë ku ju kam thënë edhe jemi dakorduar që të kërkojnë edhe ne do të jemi të gatshëm pajisje shtesë te profesionet që kanë rrezikshmëri të shtuar dhe çdo gjë tjetër që është brenda kësaj pjese na kemi qenë të gatshëm edhe jemi akoma të gatshëm që t'i plotësojmë. Sa i përket punës së dialogut social, kjo është një çështje domethënë që është duke u bërë në një dialog me të gjitha sektorët, jo vetëm me shëndetësinë, dhe besoj që pastaj një kontratë përbashkët do t'i adresonte të gjitha këto, përfshirë edhe kërkesat e Federatës Sindikale të Shëndetësisë. Në çdo komision pa dallim, jo si antar të grupit punus, por Federata Sindikale e Shëndetësisë janë vëzhgues. Dhe sa herë kanë kërkuar që t'jenë vëzhgues në një proces, ose në një komision, ose në një bord, ne nuk i kemi refuzuar. Federata është për shembull vëzhguese edhe në bordin e SSKUK-s, ku çdo gjë që flitet aty, flitet një mënyrë transparente, në fakt përveç federatës aty janë edhe shoqëria civile, janë edhe mediat që janë këtu, sepse mendoj që transparenca është jashtëzakonisht e rëndësishme, edhe sa i përket informatave që qytetar duhet i marrin në këto raste, por edhe sa i përket punëtorve shëndetësor për vendimet që merren në borde, në komisione të tilla që duhet të njoftohen në kohë reale, e besoj që këtu federata e ka bërë edhe po e bën punën e tyre. Fjalë të përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.